Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot përsëri do të vazhdojmë me një constraint të ri dhe më konkretisht do të flasim për check constraint. Check constraint është një tip constrainti ose shtrengimi i cili na lejon që të kontrollojmë për një kusht të caktuar mbi një vlerë të caktuar. Le t'i kthemi shembullit në tutorialin e shkuar ku kemi ndërtuar dy tabela, people dhe jobs. Tabela e parë përmban të gjithë personat, ndërsa tabela e dytë përmban punët përkatëse të këtyre personave. Ndryshimi vetëm që kemi bërë nga hera e shkuar, kemi shtuar dy kolona të reja, njëra e quajtur salary, ndërsa tjetra e quajtur experience. Kolona salary dhe nga vetë emri do të përmbajë rrogën që merr personi në fjalë, ndërsa kolona experience do ketë numrin e viteve që ky person ka punuar në atë punë. Të dyja janë të tipit integer për thjeshtësi, pra numra të plotë dhe nuk duhet të jenë null, pra duhet gjithmonë t'i vendosim këtë vlera. Le të selektojmë skriptin e parë që duam të ekzekutojmë dhe të shikoni që janë insertuar disa persona. Le të insertojmë dhe punët përkatëse, pra selektojmë skriptin përkatës, ekzekutojmë dhe do shikoni që janë insertuar dhe këtë vlera. Me strukturën e tabelës së dytë që kemi për momentin, do të kemi një problem, sepse kolona salary dhe kolona experience mund të kenë ose mund të marrin edhe vlera negative. Le ta shikojmë këtë gjë me një shembull. Vendosim një insert tjetër dhe kemi vendosur ID 8 për personin me ID 1, kemi vendosur një fjalë të çfarëdoshme për profesionin dhe rroga është numër pozitiv, mirë po eksperienca është numër negativ. Në qoftë se ne e selektojmë këtë rresht dhe e ekzekutojmë, do shikoni që ky rresht është insertuar dhe në qoftë se bëjmë një select mbi këtë tabel, do shikoni që ky rresht është insertuar me sukses. Mirë po nga ana e biznesit ose nga ana logjike nuk ka sens që një person të ketë eksperiencë negative. Pra nuk mund të thuash kam punuar -2 vite në një punë të caktuar. Dhe për këtë na animon pikërisht check constraint, i cili na parandalon që të insertojmë vlera të cilat nuk plotësojnë një kusht të caktuar. Kushti që ne duam të plotësojmë në këtë rast është pikërisht që kolona salary dhe kolona experience të kenë vetëm vlera pozitive. Dhe për këtë, pasi kemi vendosur not null, pra pasi kemi përcaktuar që kjo kolon nuk ka vlera null, mund të themi check dhe hapim dhe mbyllim club dhe këtu vendosim kushtin dhe themi salary duhet të jetë më e madhe se sa 0. Të njëjtën gjë e bëjmë dhe tek kolona tjetër dhe themi experience duhet të jetë më e madhe se sa 0. Le ta bëjmë drop këtë table për momentin, pra ta fshim fare. Le ta ekzekutojmë krijimin e kësaj tabele sërish. Le të insertojmë vlerat në këtë tabel që kemi vendosur fillimisht. Do shikoni që të gjitha vlerat janë insertuar. I selektojmë dhe një herë. Do shikoni që kemi vlera pozitive. Mirë, po çfarë ndodh nëse tentojmë të ekzekutojmë tashmë këtë query i cili tenton të insertojë një vlerë negative? E ekzekutojmë dhe menjëherë do shikoni që thot new row for relation jobs violates check constraint. Pra me pak fjalë, vlera që kemi tentuar të insertojmë -21 nuk i bindet rregullit që kemi vendosur në check constraint këtu lart, sepse kemi thënë eksperienca duhet të jetë më e madhe se sa 0. E njëjta gjë nëse se ne tentojmë të insertojmë një vlerë negative për rrogën, ekzekutojmë këtë skript dhe do shikoni që kemi të njëjtin mesazh, pra do thotë që vlera salary që kemi tentuar të insertojmë nuk i bindet këtij kontrollit këtu lart. Kontrolli aktual është shumë i thjeshtë, por mund të jetë dhe më i komplikuar se sa kaq, ose mund të jetë si kombinim i kushteve të ndryshme. Për shembull, le të shohim një rast konkret se ku ne mund të kemi më shumë se sa një kombinim kushtesh. Në momentin që kemi përcaktuar që eksperienca duhet të jetë më e madhe se sa 0, ka sens që eksperienca të ketë dhe një limit të sipërm. Pra, le të themi që një person maksimumi punon 50 vite për të dalur në pension. Për ta shprehur këtë si kusht, mjafton të themi and experience duhet të jetë më e vogël baras se 50.
Pra çfarë kemi bërë? Kemi përcaktuar kolonën experience, e cila duhet të jetë më e madhe se sa 0 dhe duhet të jetë më e vogël baraz se 50. Kjo është shprehja që ne përdorim kur duam të themi më e vogël baraz. Le ta shkatërrojmë edhe një herë tabelën, le ta krijojmë sërish këtë tabelë. Në qoftë se ekzekutojmë skriptin ton, çdo gjë do ecë me sukses. Por, në qoftë se ne tashmë vendosim një vlerë më të madhe se sa 50, për eksperiencën e personit do shikojmë që kemi të njëjtin error. Pra, do thotë që ky constraint ka bllokuar insertimin e vlerës 201 sepse nuk i bindet kushtit që kemi vendosur këto. Bashkimi i më shumë se sa një kushti, si që shikoni, bëhet duke përdorur fjalën and, që në gjuhën shqipe përkthehet në fjalën dhe. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.